të alëshi, ti jeton në Turqi, edhe unë di disa fjallë turke, të shëkyre dërëm, këzuar, qoqë se vjurëm, ti e di se që të më fanë, kalkan dolap? Kalkan dolap. Dë gjo, egzistohë ka kalkan dolap, ja për shru një gjesa juar. Kalkan dolap. Kalkan dolap. Dolapin e dimon. Ti shumë mje që ke mësu fjallë turke, mësësh gjutë huja, sepse sa më gjutë huja dish, aish më shumë dhe jetës për para në jetë, e do të ndimoj për të arritur atë gjëre që donë. Unë fjallën të ndë, dolap për kuptova, për këte pjesën tjetër. Kalkani kështë e lidi me figurifejit, me siguri. Po të gjo, egzistojnë të fjallet gjullur di bodrum, jazdë kostuma, për jakë shu sa jesë a shqiptare këto? Jansë a jesë a shqiptare. Dua një pytje të bukur nga fosforeshenca këtu, fosforeshenca e ekipit tonë. Erik? Sa gola ke për ti? Kuqezi. Kuqezi? Pse ka dhe gola, ka dhe gola me gjurat të tjerë? Ka dhe gola e shilt, blutë. Kuqezi me uniforme shqiptare, apo ja? Kuqezi është... Shqipunja! Unë kam bërë 10 gola. Kam bërë 10 gola me kontaren dhe ndeshjet në vazhdim, uroj që të bëja kam dhe më shumë. Po, Eriku, pa të gjepin, qëfar e të gjepin? Pastaj, mund të shpap. Pastaj, unë gjova që ti ishe... dëshiroj që të bëja ishe futbolist. O, shë vërtet? Po, i vërtet është. E vërtet është? Atëherë, për të bërë futbolist, do të punosh shumë. Ta dish këte, po ta them. Kur të bësh, kur të vishë të bësh sulmusi komtarës, apo me sfushore për mbrojtë si komtarës, thuj, kam pas ka emisioni, thuj, kam pas ka emisioni e të sulmusi në komtarës, po unë jam e i mirë se aji, po ajde, aji ka lojë e po ajde. Shtu të disem. Shtu të disot, e mori këshillën.